Pas më shumë se 24 orë rreshje të pandërprera, shiu situata në bashkinë e madhe të Pogradecit është normalizuar. Mëngjesin e kësaj të shtunë, çdo gjë ishte e qetë, pavarësisht situatës së normalizuar. Emergjenca civile pranë bashkisë Pogradec dhe kryetari Kapri, shoqëruar edhe nga deputeti Klevis Balliu, ishin që në orët e para të mëngjesit duke parë situatën në lumin e Vërdovës, i cili tashmë ishte nën kontroll. Kapri tha se fal bashkëpunimit dhe koordinimit të gjitha institucioneve u arrit të mbahet situata nën kontroll dhe pa probleme. Situata ka qenë nën kontroll, nuk është se kemi patur dëme të mëdha dhe kjo fal ndërhyrjeve që kemi bërë që në stinin e verës apo dhe të vjeshtër ku janë pasuruar të gjitha kanalet. Siç po shikoni edhe vetë ne të paktën në prind kryesore që kishim në qytet, prind kryesore kanë qenë të tërë brenda shtratit, kanë përballuar gjitha volumet e rreshjeve që kanë rënë në 24 orëshin e fundit. Po tani na del situata tjetër që gjithë këto materiale inerte që kanë ardhur, ne duhet të futemi përsëri në pastrimin e këtyre që mos vilemi përballë faktit dhe në ndonjë rreshje të vazhdueshme mos kemi situata emergjente. E gjithë bashkia është përsëri në kemp që po shikojmë të gjithë situatat ku ne të shikojmë çfarë ndryrje mund të bëjmë në lidhje me mjetet që ne kemi, me punonjësit që ne kemi. Kemi patur një koordinim të themi punë të mirë duke nisur zjarfiksja, ujësielsi, policia, prefektura, ku në prefektin kemi gjenë gjatë gjithë kohës dhe në teren dhe nga në prefekturës në sol dhe një mjeti matë nga bordi kulimit. Investimit e këproj qëprazit dha, le themi, efektin pozitiv të vetë, sepse jo lagje nuk pati probleme në këto orë. Po, Në këto ditë që kanë rreshje, fenomen ka i qenë se një pjesë e mirë e banorëve të Pogradecit, sidomos të qytetit të Pogradecit, nuk ishin të alarmuar vërtet për gjendjen emergjente në të cilën ne ndodheshim, dhe për faktin se pjesa e qytetit sidomos ka qenë goxha e sistemuar, investimi të themi i UNAZ-s, i cili bëri të mundur, ishte një pritë e ujrave që vinin nga sipër, po njëkohësisht ishte edhe investimi që u krye nga ana e bashkisë në projekt çaprazit, ku duke u bërë sistemimi i ujrave dhe i rrugëve të projektit çaprazit, bëri të mundur që ne mos kishim as mbetje inerte të na vinin në pjesën e brendshme të qytetit, po njëkohësisht mos na rriteshin dhe nivelet e ujrave. Ndërkohë për deputetin Balliu, jo vetëm bashkëpunimi institucioneve, por edhe i vet banorëve të Pogradecit bëri që situata të mbahej nën kontroll. Mendoj që situata ka qenë nën kontroll gjatë gjithë kohës dhe tani po rikthehemi drejt normalizimit të situatës. E vërteta është që po, bashkia ka qenë në gatishmëri, por pa mbështetjen e qytetarëve dhe kishte qenë e pamundur, kanë treguar një solidarizëm heroik dhe kanë ardhur në ndihmë qoftë bashkisë dhe mua personalisht. Mendoj që Pogradeci mund të kthehet në një shembull për gjitha qytetet e tjera, por nuk duhet harrojmë që kemi qytete si Vlora dhe Shkodra, të cilat kanë probleme goxha të mëdha dhe shpresoj që ato probleme të zgjidhen sa më shpejt. Ndërkohë që tashmë ekskavatorët kanë nisur nga puna për pastrimin edhe një herë të shtratit të lumit të Vërdovës, pasi sasia e inerteve të sjella nga rreshjet është mjaft e madhe dhe në këtë rast të rikthimi i rreshjeve ka rrezik që të nxjerrë nga shtrati këtë lumë.